klasin për gibetin thon Besniku thotë a ka ndonjë fjali që përkufizon kufizon gibetin nëse nuk ka atëherë amundimi amundinit në e spjegoni se qëfar është gibeti dhe si mund të bjejmë në të. Uh, definimi më i qartë i, i gibetit është apo përgojimit është uh, ai definim që ja ka bërë vet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në, në një rast kur është pyetur se çfarë është përgojimi ka thënë dhikruka e hakë bima yakra që t'ia ja përmendësh apo për të përmendësh diçka për vllahun tënd musliman uh, diçka që e urren ai që nuk ka çeft të thotë që të bëhet publike Pra ky është definimi më i qartë. Nëse ti do thotë e din je në prezencën e atij vëlla musliman dhe e din që nëse përmend një vest të tij, një cilësi të tij, një karakter të tij dhe e din që ai nuk ka çfarë që ajo të përmendet dhe nëse ai nuk është pre prezant e përmend atë, atëre e, duhet kuptosh se ke bër përgojim, do thotë e ke përgoju vëllain musliman. Gjatë ti definimi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam e kanë pyetur disa nga shokët e tij kanë thënë o i dërguar e Allahu mirë po ne përmendim për atë person diçka që e ka do të thotë nuk janë gjesim sin atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë nëse nëse përmendin diçka që nuk e ka atëherë ju keni bashpifje do të thotë kjo është diçka më më shumë mirë po nëse përmend diçka që ka atëherë kjo është për gojimi do thot edhe këtu A është dallimi. Diçka që ka dhe nuk ka dëshirë të flitet. Po, diçka që ka dhe nuk ka dëshirë të flitet. Me mund ta marrim një shembull thjesht, nëse një person ë themi kushtimisht ka një deformim e, fizik, mund mos ta ketë një dorë të çaloj apo mos shikoj drejt e kështu me radh diçka dhe ti në prezencën e, e kur ai nuk është prezant në një në një ndaj e përmend se si filani shikon se si ec dhe e shtrambron e kështu me radhë do thotë tregon do thotë ndonjë ndonjë ves të kështë të tij atëherë ti, ti vesh se ke ke përgoju dhe kjo është ajo që ka që ka i ndëlohet besimtarit ë prandaj fatkesi shumë prej prej muslimanëve bien në, kët, në këtë grask, në graskën e përgojimit për faktin se mendojnë se janë duke e thënë të vërtetën se përgojimi në fakt mund të jetë e vërtetë. ë uh, mund të jetë ti të përcjellsh do të thot një lajm që nuk është do të thot gënjeshtër, është e vërtetë, po përcjellja e atij lajmi, atij informacioni në vetvete e ka atë problem se ti po përcjell një gjë që nuk dëshiron ë uh, personi për cilin ti po e përcjell që ajo të përmendet tek të tjerët. Dhe nëse ti këtë e bën, ë uh, atëherë ti e ke bërë gibetin dhe forma më e mirë e largimit të njeriu nga nga ky vës i shëmtuar është që njeriu të shikoj veten e tij dhe të mundohet ta përmirësoj veten e tij dhe në vend që të shikoj për arsye se ne vëdim se çdo njeri ka gabime, ka mangësi, uh, asnjëri nuk është absolut i përsosur. Nëse është i suksesshëm në një fushë, atë mund të ketë mangësi në në fusha të tjera e kështu me radhë, dhe kjo është do thotë uh, gjeneralisht do thotë tek të, gjithë njerëzit. Pavarësisht a është uh, hoqë, a është dietar, a është njeri i thjeshtë, a është njeri personalitet publik e kështu me radhë, të gjithë njerëzit kanë tëmeta dhe kanë mangësi. Uh, dhe nëse ne mundohemi që e, ndoshta e drejta do të ishte që në vend që të mundohemi të shikojmë të tjerët se ku është i dopt dhe ku ka mangësinë dhe ato ti publikojmë, atëherë të nisemi nga vetja jon dhe të shikojmë ne në veten tonë se cilat janë ato mangësi dhe të mundohemi ne ta përmirësojmë veten dhe të mirë me veten, me veten në vend se të mirë me të tjerët. Kjo është do të thotë ajo piknisja apo çasja më e drejtë që që me anë të së cilës mund të besimtari të shpëtojnë nga rënja në në gibet, që është me vërtet të vërtetë një nga mëkatet e mëdha që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam shpesh herë ka kaqortu shokët e tij sahabët e tij do thotë që kanë qenë me të vërtet njerëz që kanë pas shumë cilësi të larta dhe karaktere të larta, me gjitha te, në disa rëthana, dhe thotë, si rezultat i mos kujtesis ka rënë në këtë, edhe pejga me nësam i ka qërtuar dhe i ka kritiku. Pra ndaj, nëse e krasojmë vetën tonë në, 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 me, me ata njerëz, atë e se sa është e nevojshme për ne që truhemi, dhe thotë, mos të bijem në, kët, në këtë grask, pra rësujë se është formë me cilën me dëvërtet shëjtani shumë shpesh arrinë ti devijoj njerëzit dhe arrin do të thotë që që ata pa kuptuar fare të bin do të thotë në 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 mëkate sikurse që është mëkati i përbëjë. Po, normalisht që për veprimet tona që i bëjmë duhet të bazohemi tek jeta po e të parëve, po. Po, gjithës. po, gjithsesi. Po. Kjo është e pyetja e përgjithësuese rreth gibetit ndërkaq këtu